Djema 28 mars u mbushën plot 22 vite që jehona dëshmorve të familjes Buqa, mbetet krenaria kombëtare e paharruar që me pietet përkujtohen me bi, Ymer dhe Enver Buqa dëshmor të kombit. Pikërisht 22 vite më parë në lagjën Arbana, ishte krenaria madhe familjes Buqa, kur me luftën e qëndrimin e tyre, Nebi e Ymer Buqa ra në altarin e liris, duke u flirtuar për idealin e vetarin që ishte të ruat qoft edhe me jetë pragu i shtëpis. Si amanet i hershëm shqiptar e i provuar edhe nga Ahmet Delia, e i përcjellur në këtë lagje të Prizrenit si amanet advetar. Ata që për asnjë kusht nuk deshën të lënë pragun e shtëpis, që në shtëpitona të shkel armiku shekullor i këtyre trojeve. Ata ishin larg pamës dhe të vetëdijshëm se liria po agonte. Andaj ata vunë si bazament të fuqishëm gjakun dhe jetën e tyre. Përderisa po sot, me përkushtim të idealit dhe advetarit po në këtë familje advetare, u përkujtua dëshmori kombit Enver Buqa. Ai që me uniformën e UÇK-s u solidarizua që nga krismat e para dhe ftesa komandantit legjendar Adem Jashari për të mbetur dhe pushka liris bashkë me amanetin e komandantit legjendar. Familja Buqa, i dha Kosovës tre bura, e Nebiun me dy bijet e ti, u bë shrembull e atyre burave që për atdheje për Kosovë nuk kursyen as pikën e fundit të gjakut. Enveri si ushtari daluar, në shumë betejat të një pasnjëshme, në front lirije dhe emrat të këtyre dëshmorve të familjes Buqa, du të kujtohen për gjithmon nga ne, që tani për e gëzojmë lirin e Kosovës, vetë rapsodët e popullit, Hamit Kastrati e Përparim e Brati, i këndojnë këngë lavdije të Nebi Buqës me dy djemë. Lavdija këtyre burave të liris, tani më ka hyrë në eposin e pathyër të kombit, që vigjelon ndër shekuj. Prandaj, ata sot me rastin e 22 vjetorit të pavdeksis, edhe njëherë përkujtohen së pari të nderohet vizioni i tyre dhe po kështu të nderohet gjaku për liri, ta ketë vlerën ashtu si që një bota, sa ta nuk vdesin derisa të ketë jetë mbi këtë tokë.